Las Gallata në Rjet, shikoni si e imiton aktoria i njohur gjyqtaren Elbasanit. Kryetaria e gjykatës Elbasanit, Enkelida Kapedani, u vënë në qendër të medjave për shkak të videove të postuara në TikTok teksa ishte kthyer, teksa i kishte kthyer zyrat dhe korridoret në parad mode. Ndoshta nga që edhe në rini kishte fituar një konkurs i mis. Pjesën më të madhe të videove Kapedani kishte realizuar në ambientet e gjykatës, ku nxirrte në pa jetën e saj luksoze dhe veshjet e markave të shtrenjta si Gucci dhe Prada. Mirpo, teksa videot po bëjnë xhiro në rrjetet sociale, nuk ishte se si të mungonin edhe imitimet. Së fundmi aktoreja e njohur e humorit Delinda Disha ka publikuar një video në Instagram ku shfaqet duke imituar kryetaren e gjykatës Elbasanit, Enkelida Kapedani. Disha u kthye, shkruan ajo në postimin e saj, teksa në sfond dëgjohet kënga Mafia e njëjtë si ajo e gjyqtares. Në postimin e aktores nuk mungojnë komentet e shumta.